Dëgjoja një nga ta qyrykët që thoshte, po ç'është kjo histori me këta socialistët? Prap du me marrë mandatin këta? E prap po e marrim duket thoshte. Se nuk e di se si e bëjmë këtë punë. Krijon Edi Rama thoshte pralla. Ja si që bëri herës tjetër, fituam 3 luftra, fituam luftën me tërmetin, fituam luftën me Covidin, fituam luftën me Rusin, thoshte ky, qyryku. Në fakt, po të kthehesh mbrapa dhe të mendosh, vetëm kaq, që nëse nuk do ishim ne në qeveri, po do ishte Këneta me Bufin, sot harroheni se njerëzit do kishin marrë shtëpi të reja. Harrohen. Ata kanë vënë prova për këto. Nëse nuk do ishim ne në qeveri, do ishte Këneta me Bufin, që e lanë Shqipërinë pa asnjë spital, po pa asnjë pavion spitali që të meritoj të quhet i tillë. Imagjinoni çfarë do bëj me Covidin. Parafituroheni çfarë do bëj me Covidin. Dhe natyrisht ne nuk dolëm në luftë me Rusin, por ama çfarë ndodhi atje dhe çfarë ndodh atje, po për një periudhë kur u godit shumë rënd gjithë sistemi i furnizimit me energji, ne bëm atë që jo vetëm nuk e rritëm një qindar çmimin e